Vrem parë shprejnë këtë qardhjen për gjithë ato familje cilat kanë pësuar në ati incident të armatosën. Na vjen shumë keq, bashdim me dhembjen e tyre. Ne kemi bërë një deklarat. Duhet të rritheksojnë në kuadrë asaj deklarate se Kosova respekton përqinësin e mirë me gjithë përqinë e të. Balkani ka nevoj për ma shumë pace dhe reflektim të mirëkuptimit dhe të dialogut, por problemet në Republikën e Maqedonisë nuk janë probleme të Kosovës. Ne respektojmë suverenitetin e Republikës Maqedonisë. Edhe njerë, problemet atje duhet të ketë ma shumë mirëbesim edhe komunikim me së faktorë politik brenda shtetit të Republikës Maqedonisë. Urdhën. Dhe të sejdi, të gafë speciale atë tjetë të gjeranë të ditës më 21 maj. Në fakt, ne kemi diskutuar vetëm për seancën e 15 dhe 18 maj, kire parasysh, ne do të takomi prap të hanëm dhe pas taj do të procedojmë. Nuk kemi diskutuar. A do tjetë të parafizionit të para mbjetë të shësurin? Gjësësi, ne kemi thënë edhe ma herët, aje që është kryesore, të ruajmë partneritetin me bashkësinë ndërkombëtare, një dhe kohë të arrim një konsenzus për bashkë nacional që nga kjo situatë e cila është vërtet serioze dhe e veçan dalim në njërë sa ma unike. Zotë të sejnë, pse Kozlavi dhe qështja e dyja mandamete kushtetuse të cilat është prej një kohë gjatë janë me guvernin e Kosovës e para, dhe e dyta, si po shkojnë negociatat me Bruxellin për kitazi me përmbajtjen e projektit për gjykatën kushtetuse me që qështja tash kam bete kjo grupi politik njësë të cilit jemi edhe. Kërkoj falet t'ju më specifikisht, s'ka po zvarritë? Qështja e qitjes në votim për dy amandamenteve kushtetuse. Po, nuk ka zvarritje fare, jemi në proces për atë arsye dhe shtanë, që se kini parasysh përgjigjen cilën e ka jep gjykata kushtetuse tani, ku gandi do të avendosëm proces, po vërtit kemi një agjendë nëzishur, jemi duke vepruar bashkarisht, kemi mirë kuptim edhe të partnerve ndërkombëtar, ajo që është kryesore, po e rritheksoj, na duhet konsensus nacional.